Vërdova, një nga fshatrat e njësisë administrative Buçimas, është larg qytetit të Pogradecit vetëm 5 minuta. Afër si distancë, por larg në investime. Fshati përveç rrugës qendrore të tij, të shtruar me asfalt për të amortizuar prej gropave të shumta, rrugicat e tjera lidhse i kishte të paasfaltuara. Balta që shtruar këmbëkryq mes vet banorëve, ndërsa uji i shiut dhe dëborës, duke mos pasur kanal, gryente edhe atë pak çakull që kishte mbetur në rrugët e bëra dikur nga deputeti i ndjer Besnik Jaçelli. Banorët kërkonin funksionimin e infrastrukturës rrugore në fshat sa më parë, si një shenjë kjo që vendorët po rikthejnë syt nga ky fshat që nesër mund të jetë një lagje e qytetit të Pogradecit.